Temperaturat e larta kanë rikthyer zjarret në vendin tonë, ku aktualisht janë dy vatra aktive, një në Fushkruj dhe një tjetër në Lezhë. Në Borizan të Fushkrujes është përfshirë nga flakët një sipërfaqe pyjore prej 15 hektarësh. Flakët favorizohen nga era dhe ndërhyrja me mjetet zjarr fikse është e pamundur për shkak të terrenit të vështirë. Një tjetër vatër zjarri është aktivizuar rreth orës 14 së dielës në malin e Torovicës në Lezhë. Situata vijon të mbetet problematike edhe sot, vatra është ende aktive, megjithse harta asaj është izoluar ndjeshëm. Mësohet se deri më tani sipërfaqja e shkrumbuar është rreth 15 hektar pyje, me pisha, shkurre dhe bimësi. Situata gjatë së dielës ishte më e rënduar pasi tre banesa në zonë rrezikoheshin, ndërkohë në terren ndodhen zjarrfikësit, punonjësit e shërbimit pyjor dhe ushtria. Ata po punojnë me mjete rrethanore për vënjen nën kontroll të flakëve, me qëllim që të shmangët rreziku për banesat. Lezhë duket se është një ndër qarqet me rrezikshmërinë më të lartë sa i takon zjarreve, ku javët të fundit janë regjistruar disa vatra zjarri duke dëmtuar kështu mijëra hektar pyje, por fatmirësisht pa shkaktuar dëme në pronën e qytetarëve.